është një një vendim gjykatës së apelit sot për vendosjen e një gjoke për vendimin tim krejtësisht Tirane dhe Qesharake. Ka pasur debate mes, sipas informacionit të avokatëve të mi, mes gjykatëve në këtë proces. Njëri prej gjykatëve ka qenë kundër këtij vendimi. Dhe natyrisht që ky është një vendim i ndërtuar para mbledhjes së Këshillit Bashkiak, pasi personi që ka drejtuar këtë proces gjatë gjithë kësaj jave ka tentuar me shumë po themi ngulm për të thirrur vlerën e gjykatës dhe për të marrë këtë vendim derisa u arrit të merrë këtë fundjavë pikërisht përpara mbledhjes së Këshillit Bashkiak Tiranës. Është një histori e gjatë për përplasjesh mes meje si në cilësinë e kryetarit grupit këshilltarëve të opozitës në Këshillin Bashkiak Tiranës dhe Lulë Gjimbashës në lidhje me denoncimet e mia për korrupsion nga kryet bashkiaku. Është një proces i gjatë në shkallën e parë të gjykatës së Tiranës, ku zoti Basha kërkoi një gjokë për 100 milion lekësh të vjetra, dhe gjykata e Tiranës pas shumë proceses arriti në një vendim, pra një gjokë për 10 milion lekë të vjetra apo 1 milion lekë të vjetra. Së fundi, ju e shihni që apelimi që ne kemi bërë, pra avokatët e përfaqësuar në këtë proces, ka ndërmarrë pra hapat ligjor dhe vendimi sotëm është një realisht një gjop një rane dhe qesharake. Unë nuk i heq asnjë presë deklaratat mia për korrupsion dhe denoncimin të korrupsionit. Dhe natyrisht që kjo do të apelohet në gjykatën e lartë, pra Lulë Gjimbasha do shkojë në gjykatën e lartë në lidhje me këtë vendim.